Bashkia e Durrësit ka hapur garën për rikonstruksionin e ambienteve të përbashkëta të disa pallateve që ndodhen në Durrës pranë shkombit të Kavajës dhe përgjatë autostradës Durrës-Tiranë, që janë dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit 2019. Punimet për rikonstruksionin e hyrjeve dhe shkallëve të pallateve në tenderin me vlerë 1 miliard lek do të zbatohen të ndara në 9 lote. Afati i dorëzimit të ofertave nga operatorët ekonomik është data 9 nëntor. Zbatimi i kontratës do të zgjasë 12 muaj. Kryerja e punimeve ndarë në lote parashikon në secilin prej tyre rikonstruksionin e ambienteve të përbashkëta të pallateve për disa rrugë të qytetit të Durrësit dhe zonave përreth të prekura. Për çdo lot është parashikuar që punimet të zgjasin nga 72 deri në 86 ditë.